Mirë këto. Po, që aty janë këto fesh. Qysh ku i ka unë, ha? Qysh të vjetë se i vi. Gazë mos e shohë, ha? He. I kam një shumë. E dina dhe, po jam unë. Sa, lëvsh më të thomë. Po që e të thonë? Po jo, po plan nuk rrje dhe thje, ma ikë deli. Po më rrje është vlonë. Shko shiri e këtë për kërës të? Afrinë Allah. Me ba me e konë që të si... Jo, jo, janë. Na, o, Bardh. Na se më se gjenë kushinën bosh. Ko, ne, si dy që tjetë janë torturu, po së fjetë nga vanë. Të shi, unë një gjë së kuptoj. Tavolinën pëse du të me e qujtë vend. Se tavolinën nuk të duhet, po së hangër bukë. Po, e vërtej. Ska gjithë ta shi njëve në... Ta shi, ne konkretisht në duhet tavolina hiqë, edhe me e pas bosh. Hiqë? Po që duhet? Që në duhet? Ame në me që të hashë rahatë, ata po të kishin vetë në kuzhinën, do anin... Në kam. Në kam, në që pëse nuk e kishin as saloni, po mos kishin as living, do anin kam. Aptare, lishë vetë në kuzhinën, ka. Unë përshë... Ja, unë përshë... Ne përshë... Po të zemë tavolinës, kemi që duhet. Po. Vendet kryesore i kena, si lëm sulëm e. Kami banane, potasium. Edhe... Potasium? Briosha kemi. Briosh. Kos kemi. O, jetë e mo? Po jetë e funit, në? Pa si më gazë. Ke qitë kjo burë vje këtu rrute, shi të dera. E? Qa të boni, Big Brother e burë? Havale e burë, zoni. Mu më qejtë e dushe, të rritë dushe. Ska, mu më që kom të temi. Mu më përgjeng të desë. E bëgjeng të në shpi. Po, bide mua bërë një, ke lërët, në dhjërë da, ke lërët e qenë, ta ke lërët në këtë bërët këtë tha, e fitore da. Musë më zjodhën. Edhe unë i kam qenë shumë lërët. Musë më zjodhën. I kam shumë qenë. Edhe sot. Mi lujtë mirë. Jo, vetëm se puna durimit më stejt. Kam qenë mi lujtë, po mi lujtë shpejt, a ku me maru puna, da. Po lërët 6 ditë. Që më kjo lërët? Jo, jo, po këto janë, këto janë, super lërët. Në fakt nuk është shumë gjatë, se nesër është prajnë. Jo, më të shumë shumë. Oke, se ka një se hëna. Ua, po, vërtet. Po, ka një hëna. Po, ta lëndirit martën është e bukur shumë. Po, ta lëndirit për prajmin është perlë. Ja, dhe në basë gjithësaj, gjithësaj, është e lodhe, që ka është shpi për që. Me bo me po për prajmë të ullo atë në kodë, dhe kem nasë, okej. Vetëm se neve, prajmë du të rrimë komë. Se sulemi do të posë patira gongu. Ne në prime rrimë në këmë. Ne rrimë këmë, ata ullën. Në living. Në gjithë planin. Po është problem. Po posë ra gongu në i para... Në këmë. Para poltroka. Si për vaki, për jazë. Por i që problem? Jo, më nuk është problem. Për mjesë ka gjithë, ata ne ju darim para atyre, le tullen ata. Neve ju darim para. Posë ra gongu, majni me se po e prishim lojën në fund për adhjesim. E kupton? Jo, lojën gati, po ullëm ne hangërëm. E disa herë kanë qenë... Para gongën, që se s'ka ra gongën. E disa herë kanë qenë për ta prishtë në e në da. E di që të bëjmë një nesër? E. Nesës ogjë. Jo sot, nesër për prajmë. Ne shkojmë zemë atë ku bëhet grimi. Mos të futë njeri, mos të përdojmë që të përdojmë ne. Por... Nëse thoni aty në, dhe më thonë që të akupë. Për sështë aja. Për sështë. A u hapë, kur hapë e dera jetë, babe. Ja, për se kemi në... Kretë, kretë, loja, nesë kretë. Para prajnit. Që ka do lavi me i mirë për mërë në. Nesë kretë, loja. Do vepti me, do një vepti. Jo, s'ka gjë, janë. E këllim mëtë. Do vepti me dhe.